تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أجيت لفدي أتكون وتم اللهت أتى لفدوهم ذا إشبرهم لفدي بريتي كركوهم ديم ذا بريتي كركوهم فاليا كركوهم برويتي تك اللهو نغا كيشيا فيت السون ذا نغا ذي براتونا تكشيا كأول زون اللهو نكا كوشتيا دفيون dhe ka e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, dhe në ashto diturin. Vazhdojmë me librin e sharia të autorit Imam Abu Bekr Muhammad ibn al-Husein al-Ajurri, i vdeku në vitin 360 hijretit. Allahu e mëshiroft dhe e shpërbleft me shpërblimet më të mira. Jemi në vazhdim në lidhje me temat që kanë të bëjnë me besimin në kader dhe me refuzimet kunder kaderive dhe gjebrive. E fundit që u përmend është fjala e Zejd ibn Eslem, rahimehullah, i cili ka thonë se kaderit e kanë kundrështu fjallën e Allahut, dhe më thënë nuk kanë thonë si që ka thonë Allahu, asë si që kanë thonë pengamert, asë si që kanë thënë me lajket, asë si kanë thënë për nga mërë, asë si që thënë banorët e gjenetit, por asë si që thënë banorët e gjehenemit dhe asë si ka thënë vlajë tyre iblisi. Edhe përmendëm cilat fjali ka për qëllim prej ajeteve. Du thot e ka me këtë ka thënë Zejd ibn Eslem se Allahu në shumë ajete ka përmendur se çdo gjë që ndodhë, ndodhë me dëshirën e ti dhe me caktimin e ti, edhe me lajket këtë e kanë pohu, këtë besim, këtë iman në kader. Gjithashtu, pejgamberët janë që e kanë pohu këta dhe kanë thirur në këtë besim. Por, kaderit i kanë kundrështu gjitha këto argumente dhe i kanë refuzu, do thotë e kanë deviju rrugën. Madje, edhe njerëz të devijuar edhe mos besimtarët, banorët e gjahenemit, gjithashtu e vërtetojnë këta. Po, edhe më shumë se kjo, edhe vetë iblisi, i cili është i devijuar i më i madhë dhe devijuar si kryesor, gjithashtu e pohon kaderin. Dëmë thonë, si ka thonë, Allahu ka të regu se iblisi në rastin e krijimit të Ademit, edhe kur e ka urdhru Allahu të gjithë që t'i bëjnë sejdë Ademit, dhe iblisi nuk ka bë, edhe për këtë shkak, Allahu e ka dëbu prej mëshirës të ti. Dhe pastaj ka thonë iblisi, Rabbi bima aghwejteni, dhe më thënë o Zot, për shkak të këti që më devijove. Dhe thëtë, kjo është pohim edhe për iblisit, se devijimi është me caktimin e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Dhe me këtë kadasht iblisi të argumentoj me kader për mëkatin e ti, mirë po nuk ka argument të kaderi për mëkatin e mëkatarve. Do thotë, gjithashtu argumentet shumë ta që i refuzojnë nga ana tjetër gjëbrit, janë se Allahu i ka dhënë vullnet lirë krijesave që të zgjedhin adhurimin apo mëkatin, si ka thënë Allahu, wa hedejnahun në gjdejnë. Dhe më thënë, e kemi udhëzu në të dy rrugët. Dhe thëtë, ja kemi shfaq të dy rrugët edhe e kemi lanë
që të zgjedh cilën rrugë do njeriu. Si të qoftë, më thonë, kjo ishte fjala e fundit që e përmendëm, se në vazhdim në lidhje me të, thot autori Rahimahullah, vë sada ka Zaid ibn Aslam, të më thonë, të vërtetin e ka thonë Zaid ibn Aslam, dhe thot, ne shtojmë edhe më shumë, më tej për sa jo që e ka thonë Zaid ibn Aslam. Dhe thot, dhe cilim argumente të tjera prej atyre që kam thonë për nga mërtë, që është argument kunder kaderive. Edhe do të cilim argumente që e thonë banorët e gjëhenemit, ja thonë njeri tjetrit. Edhe që është argument gjithashtu kunder kaderive, rahmuk Allah. Por thotë në fillim, do të filloj këtu të përmend atë që është thonë maherët, që u tha maherët, të më thonë që e përmendë në mësimin e kalumë, që është shtes mbi atë që e ka thonë Zaid ibn Aslam. Thot përmendëm argumente prej fjalëve të Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë argumente të shumta që i ka thënë Allahu, që janë argument i qartë, fjalët e shumta të Allahut që janë argument i qartë që e impostin fjalën e kaderive. Këto e kemi përmend më herët te ajetet. Dhe këtu do të përmendim thot edhe më shumë prej fjalëve të pejgamberëve, që është po ashtu refuzim kundër kaderive, të cilët kanë deviju prej rrugës së drejtë dhe me ta ka lujt shejtani dhe i ka kaplu, do të thënë i ka marrë me vete, i ka mbizotru, dhe ata kanë kundërshtu rrugën e besimtarve. Allahu i lartësuar për njerëzit që i ka devijuar, ka thënë, dhe më thënë ata që i ka deviju, i ka largu prej rrugës vërtet, ka thënë, walau annena nëzzelna i lejhimul melaike, wa kellemehumul mauta, wa hasharna alejhim kulle shejin kubula, dhe më thënë, nësikur të azbresim atyre melaiket, dhe të ngrem të vdekurit, të flasin, edhe të jasilim, të jambledhim gjitha gjalesat, thotë, ma kanu li minu, ata nuk do të besojnë. Më thënë edhe gjitha këto argumentet të sjellim, ata nuk do të besojnë, illa en jesha Allah, përveç nëse do Allahu, nëse do Allahu që ti, të abaj zemrat të tyre që të besojnë, atëherë do të besojnë, walakin në ektharahum je gjhalun, mirë po shumica atyre nuk din, janë ignorant. Thotë Muhammed ibn al-Husein, rahimahullah, pra në kitë mënyrë është kaderiju. Kaderit, të më thënë, i përstatën këti përshkrimi që e ka dhënë Allahu subhanahu wa taala për mos besimtartë, ata që nuk besojnë. Thotë, ati i thuhet, ka thënë Allahu kështu, ka thënë Allahu kështu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu, e ka thënë kështu, kanë thënë pejgamber të tjerë kështu, kanë thënë kështu, kanë thënë sahabët e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam kështu e kështu, kam thonë djetarët e islamit, imamët e dituris, mirë po, me gjithat, nuk dëgjon edhe nuk kupton. Por, e merë vetëm atë, dëmë thonë, në mendimin e medhebit ti, sektit ti, në cilin aji ashtë, dëmë thonë, në sekt të fliqur. Allahu në ruet neve dhe juve prej këti sekti të keq, dhe në furnizoft neve dhe juve kapje për të vërtetën, dhe thot në i forcoft zemrat në shëriatin e hakut, në fejnë e drejtë të Allahut subhanahu wa taala, sepse aja është poseduesi i dhuntisë së madhe. Dhe thot Allahu në ruajt prej devimit të zemrave, sepse besimtart e din se zemrat janë në dorën e Allahut. I devion nëse doaj, i devion prej dëvërtetës, dhe nëse do i udhëzon në të vërtetën. Dhe kush nuk e beson këtë, ai e ka mohu, do të thënë ka bë kufër në Allahun subhanahu wa taala. Dhe e ka mohu atë që kanë sjell pejgamberi, do të thënë udhëzimin të cilin e kanë sjell pejgamberi dhe me të cilin i kanë udhëzuar besimtarët që i kanë mësuar të luten Allahut subhanahu wa taala. Do të thënë Allahu i ka udhëzuar pejgamberin dhe i ka mësuar që të luten me këtë lutje dhe pejgamberët
pastu, i kanë mësu besimtarët që ta bëjnë këtë lutje, Rabbana, la tu zik kulubena, ba'da idh hedejtena. Dë thëto, Zotë yun, mos në i devjo zemrat pasi që na ke udhëzu. Wa heblena min ledun ke rahme, dhe na jep mshir nga na jote, in në ke entel wahab, ti me dëvërtetje dhurues i madh. Në vazhdim thot, autori rahimahullah, wa akhbarana Abu Zakaria Yahya ibn Muhammad al-Hannai, dhe më thënë në ka të regu, Abu Zakaria Yahya ibn Muhammad al-Hannai, ka thënë, në ka të regu Muhammad ibn Ubejd ibn Hisab, ka thënë, në ka të regu Hammad ibn Zaid, i cili ka thënë, në ka të regu Yunusi dhe Hishami, dhe Mualla ibn Ziyad, nga Hasan al-Basri, i cili thot, ka thënë, Aisha radhiallahu anha, da'watun kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yad'u biha. Do të thënë është një lutje që profeti sallallahu alaihi wasallam shumë shpesh e bënte. Do të thënë lutje që shumë e thoshte. Ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. O rrotulluesi i zemrave, më forco zemrën time në fenë tënde. Thot fa qultu i thash, ja Rasulallah, ma da'watun esmi'u ke tukthiru an të da'u e biha, ka thano i dërguar e Allahut, që është kjo lutje që të dëgjoj se shumë shpesh e ban, dhe ka thano për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, innehu lejse min ahadin, illa wa kalbuhu bejne isbuajni min asabi illa. Dhe thëtë, se cili njeri e ka zemrën me zdy gishtave, prej gishtave të Allahut, in sha'a an yuqimahu aqama, nëse do Allahu ta drejtoj e drejton, wa in sha'a an yuzighahu azagha, edhe nëse do Allahu që ta devijoj e devijon. Do thotë ky është hadith, pra autori rahimahullahu transmeton vet me zinxhirin e vet deri te Aisha radhiyallahu anha, dhe ky është hadith, ky zinxhir është hasan, përndryshe është transmetuar gjithashtu njëti hadith me zinxhir sahih nga Ummu Salame radhiyallahu anha. Në vazhdim thot Muhammed ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah, thot pastaj, pra pas kësaj, po përmendim se si kanë thënë pejgamberët në lidhje me çka? Lidhje me kaderin. Si kanë thënë pejgamberët? Thot ka thënë Nuhi alayhi salatu wassalam, i ka thënë popullit vet, kur populli vet i kanë thonë Nuhit, thot Allahu, kalu, ja Nuhu, kad gjadeltena, fa ekther të gjidalena, fa tina bima ta iduna, in kun të minas sadikin. Kanë thonë Nuh, ti na polemizove shumë, edhe te prove me polemikat e tua, prandaj, sil në atë që na, që përna kërcnon, nëse e thua të vërtetën. Dhe ka thonë Nuhi a.s. Kale, innama jatikum bihillah, dhe thënë atë ju asil Allahu, insha'a, nëse do aji, wama entum bi muqjizin, edhe ju nuk mund të ndalni, nuk mund të i bëni balë, kur të bjere Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe thot, wala jenfa'ukum nushi, in arattu an ansaha lakum, edhe juve nuk ju bëndo bi këshila ime, me gjithë se unë duat ju këshiloj, in kan Allahu juridu en ju huvjekum, nëse Allahu ka dashur që t'ju devijoj. Dhe më thënë, sa do që t'ju këshiloj? Pra Nuhi Elisemi ka këshilu 1000 vjetë, edhe prapë se prapë, nuk kanë besu. Hua rabbukum, wa i lejhi të rgjeun. Dhe më thënë, aja është zoti juaj, dhe te kaj do të ktheheni. Dhe kjo është tamam thelbi i të uhid rububije. Dhe të pra, besimin kader, është puna kryesore e besimit në të uhid rububije. Në vazhdim, thot, Shuajbi, alaihi salatu wassalam, i ka thënë popullit vetë, si që thotë Allahu, kale al mela ulladhina stekbaru min qaumihi, lenukhrijanneke ja Shuajbu, walladhina amanu maaka, min karjatina, au lete udunna fi milletina. Ka thënë, pra paria, ajo shtresa e mendjemadhësis, prej popullit ti, të cilët, kanë qenë me ndjemdhejnë dhe të vërtetës. Më thënë, jo se nuk e kanë kuptu, edhe nuk e kanë besu, por kanë qenë veç me ndjemadhësi edhe me inat.
nuk janë pranu, kanë thanë do të nëzjerim ty o shuajbë, edhe besim ata që të besojnë ty, që janë me ty, do të ju nëzjerim ka vendbanimi jonë, nga qyteti jonë, ose të ktheheni në fenë tonë. Edhe ka thanë shuajbi, kale, e o le u kunna karihin, edhe pse ne e urejmë këta, dhe më thanë nuk duham, pas të e thotë, kad iftarajna ala Allahi këdhiben, in udna fi milletikum, ba'de idhë në gjanë Allahu minha. Ne, atëherë do të shpifim gënjeshtër ndaj Allahut, nëse këthejemi në fejnë tuaj, pasi që Allahu në ka shpëtu prej saj, wa ma jekunu lana anna uda fiha, illa anjasha Allahu Rabbuna. Edhe ne nuk kemi ndërmend, edhe nuk kemi drejt asë njëherë të këthejemi në atë fej, përveç nëse do Allahu, Zotë yn. Wasi'a Rabbuna kulle shej'in ilma, dhe Zotë yn ka përfësirë gjithë të gjë me diturin e ti, ala Allahi të wakkelna, ne imbështetemi Allahut, Rabbena ftah bejnëna wa bejnë kaumina bil haqqi wa ante khajru lë fatihin o zotë yn gjyko mes nesh dhe popullit ton me të vërtetën me gjykimin e vërtet dhe ti e gjykuesi më i mirë. Gjithashtu në tjetër ajet të rëngon Allahu për fjalë të Shuajbit a.s. që ka than wa ma uridu an u khalifekum ila ma anhakum anhu, pra unë nuk dua t'ju kundërshtoj në ato që unë ju andaloj. Dhe më thënë, nuk du t'ju kundrështojnë me vejpër, në atë që ju andaloj, in uridu illa l'islaha me stetat. Dhe më thënë, unë e dua vetëm për mirësimin, sa të kemë mundësi. Thotë, wema të ufiqi illa billah. Kurse, suksesi për të mirat, është vetëm prej Allahut, alejhi të wakkeltu e ilejhi unib, të kaj mbështetem dhe të kaj këthejhem me pendim. Në lidhje me tregimin e Jusufit a.s. thot Allahu i lartësuar, wa laqad hammat bihi wa hamma biha, laula ar-ra'a burhana rabbih, dhe më thënë, ajo ju afrua Jusufit, dhe më thënë, deshi që të bëj imoralitet, edhe Jusufit dëshiroj, nëse nuk e kishte pa argumentin e Zotit të ti, thot, këdhalik e li nësrife anhu su e wel fahsha. Dhe më thënë, jasollëm argumentin që t'ja largojmë të keqen dhe turpin, innehu min ibadin el mukhlasin, pasi a ishte prej robërve tanë të sinqert. Gjithashtu, thot, ka thënë Jusufi a.s. Thot, Allahu, kala, rabbi, es sijnu e habbu i lejja mimma jed'uneni i lejhi, ka thënë Zotim, burgu është më i dashur për mua se sa kjo vepër për cilën më detyrojnë ose më ftojnë. Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min al-jahilin, dhe nëse ti nuk më largon kurthin e tyre, atëherë unë do të anoj ka ato dhe do të bëhem prej ignorantëve. Ka thënë Ibrahimi alayhi salatu wassalam, Rabbi ij'al hadha al-balada aminan wa gjënubni wa benija en na'budel asnam. Dëmë thënë, o Zotim, bëje këtë vend sigurt dhe më largo mua dhe bitemi prej adhurimit të idhujve. Ka thënë Musa alayhi salatu wa salam, kër ka bodave, dëmë thënë, e ka thirë popullin e ti, e ka thirë faraonin e kështu me radhë, një kod gjatë. Pastaj ka thënë në lutje, Rabbena inneka atejta Fir'auna wa mela'uhu zinatan wa amualan fil hajatit dunja. O Zotë yn, ti i ke dhanë faraonit dhe parisë së ti, i ke dhanë bukuri, stolira dhe pasuri në jetën e dunjas. Rabbena li ju dhillu anë sebilik. Kurse ata me këto që va ke dhanë, dhe më thënë i devjoj njerëzit prej rrugës tënde. Rabbena itmis ala emualihim, washdud ala kulubihim, fela ju minu hatta jaraw al-adhab al-alim. O Zotë yn, shkatroja pasurin atyre, dhe forcoja zemrën, dhe më thënë, ngurcoja zemrat, që mos besojnë, deri sa të shohin dënimin e dhemshëm. Edhe thot, Allahu, kale, kad u gjibet da'watukuma, festekima, dhe më thënë, ka thënë Allahu, juve ju përgjigj lutja, pra ju plotësu lutja, pra ju drejtohuni në rrugën e Allahut deri në fund të ajetit. Gjithashtu, pastaj thot,
ka përmend Allahu për banorët e xhehenemit, se thon, thot Allahu wa barazu lillahi jami'an. Do të thonë të gjithë dalin përpara Allahut, gjithë njerëzimi dalin në sheshin përpara Allahut. Fa qala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru, atëherë të dobtit u thon atyre mendjemdhënjve, inna kunna lakum tab'an, ne ju ndiqnim juve, ne ju pasonim juve. Fa hal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay, pra ju a mund të na largoni tani, të na lehtësoni dënimin e Allahut? Qalu law hadana Allahu la hadainakum, ata thon nëse na kishte udhëzu Allahu ne do t'ju kishim udhëzu ju. Sawa un alejna e gjezi'na em sabërna ma lëna min mehis, të më thonë, s'ka dalim për ne, a shfaqim, të më thonë, si thuet, munges të durimit, apo durojmë, po më parë shisha, durojmë apo s'durojmë, ne nuk kemi rrugdalje, nuk ka lehtësim. Thot autori rahimehullah, të më thonë, se banorët e xhehenemit e miratojnë se udhëzimi është prej Allahut subhanahu wa taala, jo prej vetes së tyre. Prandaj thot autori rahimahullah, i'tabiru rahimakumullah, pra merrni mësim, Allahu ju mëshiroft, merrni mësim prej fjalëve të pejgamberëve dhe prej fjalëve të banorëve të xhehenemit. Të gjitha këto janë argumente kundër kaderive. Thot dijeni, Allahu ju mëshiroft, se Allahu i lartësuar i ka dërguar pejgamberët e tij, i ka urdhëruar që ta transmetojnë porosinë e Allahut, që të jetë argument kundër popujve të cilët janë dërguar. Dhe ata nuk janë përgjigj, do të thonë nuk e kanë pranuar imanin, përveç disa njerëzve të cilëve ju ka parapri fjala e Allahut ose caktimi i Allahut se do të jenë të udhëzuar, kurse ata të cilëve nuk ju ka paraprit caktimi se do t'jen të udhëzuar, edhe ka qenë caktimin Allahut se ata do t'jen të dëshpruar dhe prej banorve të xhehenemit, ata nuk janë përgjigj për nga merve, dhe kanë bet në kufrin e tyre, dhe thot Allahu ju ka treguar o musliman, ju ka treguar këta, pra ndaj, dhe më thënë, merë një mësim prej kësaj. Edhe për nga meri jon, sallallahu aleyhi wasallem, edhe gjithë për nga mërët më herët, janë munduar shumë, janë kujdesur shumë, që ta udhëzojnë popullin e vetë, mirë po, kjo kujdes i madhi për nga merit nuk ka bërë dobi, përveç ati që Allahu ja ka shkruar që do tjeti udhëzuar. Dëmë thënë, deri këtu ishte përkëthimi i fjalëve të autorit, rahimahullah, dhe ajetet që i ka përmen si argument për këtë temë. E shohim se si djetarët e selefit janë mundu me gjitha mundësit që i kanë pas të bëjnë sqarimin e plot edhe të japin, të më thënë, sqarimin gjitha aspektet edhe gjitha argumentet të sjellin që t'jenë shkak për udhëzimin e njerëzve, që njerëzit të kuptojnë rrugën e drejt të cilin e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala dhe që e ka, ne e ka mësu Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Kështu kanë bë djetarë të shumët, nëse i shofim librat e akides djetarëve selefi, i gjemë të mbushur me ajete dhe hadithe, edhe fjalë të sahabeve, si dhe fjalë të djetarëve të umetit. Jo, nuk kanë marë udhëzim prej njerëzve të kufrit, prej të filozofis, Aristotelit, Sokratit, Platonit, Nuk i përmendin librat e tyne për udhëzim, i përmendin vetëm për refuzim. Nuk përmendin shembuj për të mësumen hegjin prej Che Guevara's ose prej Nelson Mandela's ose kështu me radhë. Nuk i përmendin ata për udhëzim. Ata janë njerëz të devijimit, edhe nuk ka hajr në ta. Dhe thëtë, hajri është në librin Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe është në rrugën, në fjalë dhe veprat e atyre që i kanë ndjek Kuranin dhe sunetin. Vetëm të ata ka mirësi, ka mençuri, ka kuptim të mirë, trimri, vendosmëri, etjera, etjera. Më thënë, të fjalët e tyre. Edhe këta e shohim të njerës të dijes, të djetarë të sunetit, që mundohen njerësve të asqarojnë me argumente prej librit Allahut,
sunetit për nga mirit sallallahu alaihi wasallam dhe pre fjallet sahabëve dhe pasuesve të tyre, pre imamve të udhëzimit. Dhe, si që thamë, këtu imam Agjurri, rahimahullah, ka përmend maherët, përmend i lexuam, dhe më thanë, ajetet shumëta, që janë argument për besimin e ehlisunetit, dhe janë argument për refuzimin e besimit kaderive. Edhe kjo gjithashtu e tregon seriozitetin e dietarëve, edhe mundin, të më thënë, për ta bës qarimin e plot. Prandaj këtu thot, vazhdoj me fjalët e këti Zejd ibn Eslem, që ta tregoj se të vërtetën e ka thonë Zejd ibn Eslem, kaderit i kanë kundërshtu gjithë gjë që ekziston prej argumenteve. Të më thënë, argumentet shumëta që e vërtetojnë kaderin e Allahut dhe se gjithë gjë ndodhë vetëm me lejen dhe dëshiren e Allahut subhanahu wa ta'ala, ata i kanë kundrështu gjitha këto. Por përpara se t'i shtoj edhe ma shumë fjalt që janë përmend prej djetarve e kështu më radhë, e përmend këtë ajet ku ka thënë Allahu velau ennena nezzelna i lejhimu lë melaiket, dhe më thënë nëse u azbresim atyre melaiket dhe në qofse u arinjallim të vdekurit që t'ju flasin, edhe në qofë se jam bledhim gjitha gjalesat që t'ju thonë, besoni, kjo është libri Allahot, kjo është suneti për Amerit sallallahu alaihi wasallam, mos e ndiqni filanin, ndiqeni të vërtetën, dhe më thënë gjithë nëse mblidhen, prapa ta nuk besojnë. Edhe kjo ajet është për mos besimtartë, por e ka pru imami për kaderit, për treguse dhe kaderit e kanë gjashmëri me mos besimtartë, dhe gjithë njerëzit e bidatit, dhe më thënë kanë gjashmëri me munafikat, edhe kanë gjashmëri me mosbesimtarët, se e pa marë parasysh se argumente ju sillën, dhe argumente të sakta, dhe më thënë prej fjalëve të Allahut, fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata mosbesimtarët i kanë thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse na i zbret me lajket, atëherë do të besojmë, dhe më thënë me lajket na tregojnë për qiellit, se kjo që thua ti është e vërtet, atëherë do të besojmë. Edhe, mirë po, pra thotë Allahu, nëse u azbresim me lajket, vinë prej qëllit gjitha me lajket edhe u thonë njerëzve, prapë nuk besojnë. Nuk e, më thënë edhe nëse ishojnë këto argumente. Edhe në që fse dalin të vdekurit, se thonë, me gjithë se tash ka humbë, kjo fjalë nuk përmenet shumë, po për para shumë thoshin se kush është këthy pe ahiretit për tregu gjenetin e gjahenemin e kështu më radhë. Edhe në qofë se vinë, ata, dhe më thënë, në qofë se i sjellë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe vdekurit të regojnë se ne ishim e pamë gjernetin, gjehenemin, prapë nuk do të besojnë. Sepse, për edhe nëse mblidhen gjitha gjalesat, edhe kafshët, edhe shpesët, edhe gjithë u flasin njerëzë edhe i thrasin për kitë besim, prapë nuk do të besojnë, sepse atyre nuk u është shkru që të besojnë, nuk është shkru udhëzimi. Kurse ati që ja ka shkru Allahu udhëzimin, më thënë, mjafton me dëgju një fjalë. Në rastet shumëta, kemi pa dikush që ka dëgju një fjalë, edhe ajo fjalë ka qenë shkak për udhëzim të plot. Edhe për xhin ka tregu Allahu i lartësuam për një grup të xhinve që duke ecë kanë dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke lexuar Kur'an. Edhe më një herë kanë besu, edhe janë kthyer te populli vet si davetxhi. I kanë thirrë në Islam. Edhe kanë thonë, inna se mi na Kur'anën ajaba. Më thonë, dëgjum Kur'an quditëshëm, jehdi, dë më thonë që udhëzën në të vërtetën e kështu me radhë. Dë thotë, edhe nëse u vinë gjitha argumentet, nuk do të kishin besu, thotë pra Allahu, illa e njësha Allah, vetëm nëse do Allahu. Dë më thonë, askus nuk duhet ta lidh udhëzimin me asgjë tjetër përveç se me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Mos thot se ai ishte i mençur, që kishte kuptim ose u taku me filanin që ja sqaroi mirë ose ja shpjegoi me atë që është i ditur, ja tregoi argumentet, sepse nuk varet udhëzimi prej askujt përveç se prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe pastaj thot autori rahimahullah, pra këto fjalë që i lexuam,
thot kështu është kaderi, edhe pse i thu, ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi, kanë thënë sahabët, kanë thënë dietarët e umetit, prap vazdojnë në atë devimin e tyre, edhe thot, pra Allahu na rujt prej këtij devimi, e'adhan Allahu wa iyyakum min su'i madhhabihim. Do të thënë Allahu na rujt neve dhe juve prej këtij mendimi të keq që kanë kaderit, edhe drejtim të keq. Edhe thot Allahu na furnizoft me kapje për të vërtetën, na i forcoft zemrat në shariatin e vërtetë, sepse Allahu është posëduesi i dhuntisë së madhe. Do të thënë Imam Axhurri është imam i diturisë, do të thënë dietar i madh, dhe e kupton rrezikun e madh të këtij devimi të fllihur, sepse devimi i kaderive është kufër. Do të thënë pasi ata mohojnë dëshirën e Allahut, do të thënë se në botë ndodhin gjëra pa dashur Allahu. Do të thënë Allahu nuk do, mirë po ato ndodhin. Edhe ka ndoshta diçka që do Allahu dhe nuk ndodh. Edhe si përfundim, gjithashtu thonë se Allahu nuk i di gjërat, përveç se pasi të ndodhin. Edhe kjo është kufër, pa dyshim, është kufër. Prandaj, rreziku i bidatit është që e kanë kuptu djetartë, e kanë kuptu rrezikun e bidatit, edhe bidati fillon i vogël, mirë po kur njeriu i lejon vetes që të ketë drejtim tjetër përveç drejtimit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe mendon se ka dënim mendim që është i mirë, edhe pse nuk e ka bëu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ose ndonjë vepër që s'e ka bëu pejgamberi, edhe atëherë kështu vazhdon me devim derisa të arrijë deri në këto gradat devimit që janë kufër i qartë, shirk. Mos u çuditni, do të thonë, me njerëz që kanë pretenduar sunet, kanë pretenduar udhëzim edhe dituri, edhe sot i shohim, do të thonë, që thon fjalë të kufrit, sikur më qenë, do të thonë, gjaja më e thjeshtë, sikur më qenë, siç thon, sikur të hongër bukë kryp. Dhe thot Imam Axhurri, sepse besimtarët e din se zemrat janë dorën e Allahut, dhe në qovë se do Allahu i drejton, nëse do i devion. Si ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithin pra që e përmendi, prej Aishës radiallahu anha, se zemrat janë mes dy gishtave të Allahut, dhe Allahu i rotullon si të doj. Prandaj, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, Allahu në ka mësu, përmes pejgamberëve të tij që të themi Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, do të thon o Zoti ynë mos na i devijo zemrat pasi na ke udhëzu. Thotë është diçka që njeriu gjithmonë duhet të ketë mbështetje tek Allahu, edhe të kërkojë prej Allahut udhëzim dhe përforcim në udhëzim, sepse nëse njeriu i shkon mendja se udhëzimin e ka prej diturisë së tij ose prej zotësisë së tij ose prej sinceritetit vetë e kështu me radhë, kjo është vetë devijimi. Do të thënë, sepse kur doj Allahu, ja rrotullon zemrën edhe njeriu nuk e merr vesh se si ka deviju. Prandaj, gjithmonë mbështetja duhet të jetë në Allahun, edhe për këtë shkak, gjithmonë besimtarin se cilin namaz, në se cilin rekat, i lutet Allahut për udhëzim. Ihdinas siratal mustaqim. Do të thënë, udhëzon në rrugën e drejtë. Se udhëzimi suksesi për ta ndjek udhëzimin vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe sqarimi i udhëzimit gjithashtu vjen prej Allahut. Prandaj gjithmonë njeriu kur ta thot këtë fjalë duhet ta ketë parasysh. O Allah, udhëzon në rrugën e drejtë. Sepse ky udhëzim është vetëm dhuratë prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe dhuratën nuk e ke merituar me diçka, nuk e ke ble. Nëse do dhuruesi ta lë, nëse do ta merr. Dhe nuk është ndorën tënde, po është ndorën e Allahut të lartësuar. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që njeriu punon vepra të banorëve të xhenetit derisa mos mbetet mes tij dhe xhenetit përveç se një pllom. Do të thënë ka arrit gjendja që të hyjë në xhenet. Thotë vetëm të vdese me gjithë ato vepra të mira, vetëm sa të vdese, do të thënë, do të hyjë në xhenet, mirë po, atëherë vjen kaderi që Allahu ja ka shkruar që ai të jetë prej banorëve të xhehenemit. Edhe bën veprat banorëve të xhehenemit, edhe hyn në xhehenem. Edhe e kundërta, gjithashtu njeriu
ka mundësi që bën veprat banorëve të xhehenemit derisa mos mbetet mes tij dhe xhehenemit më shumë se një pllamb. Dhe atëherë paraprin kaderi që ka shkruajtur Allahu dhe ai bën veprat banorëve të xhenetit dhe hyn në xhenet. Kjo është çka kërkon besimi në rububije, se Allahu është Zoti absolut, nuk ka zot përveç tij. Edhe çdo gjë është në dorën e tij dhe nën sundimin e tij. Çdo gjë është i nënshtruar ndaj vullnetit të tij subhanahu wa taala. Kjo është rububija e plot, e plot. Dhe çdo vepër e Allahut dhe çdo gjë që ka shkruar Allahu është me urtësi absolute, që e di Allahu. Do të thënë aty ka drejtësi të plot edhe urtësi të plot që buron nga dituria absolute e Allahut subhanahu wa taala dhe nga rububija e tij. Atë disa prej urtësive të Allahut ka mundësi dikush t'i di prej krijesat, prej krijesave, por shumica e krijesave nuk i din, kështu që do thotë duhet me bindje se atë që ka caktuar Allahu është me urtësi të plotë dhe është me drejtësinë e plotë të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, do të thonë këtë hadith, si thonë, do të thonë që ka transmetuar nga Aisha radhiyallahu anha, është transmetuar nga Anas ibn Malik, se ajo që ka pyetë është Ummu Seleme. E ka pyetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këtë dua dhe nuk ka ndonjë pengesë që të ketë ndodhur në të dy këto raste. Një herë ka pyetë Aisha radhiyallahu anha, një herë tjetër e ka pyetë Ummu Seleme radhiyallahu anha, se e kanë dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shumë duke bërë këtë dua. I dërgumi Allahut, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shumë i është lutë Allahut, o rrotulluesi zemrave, ma përforco zemrën time në fejnë tënde. Atëherë kush është i sigurt pas pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam? Pra pejgamberi Allahut lartësuar gjithmonë e ka pasur mbështetjen në Allahun që të jetë i forcuar në fenë e tij, sepse nuk është në dorën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë gjithashtu Allahu i lartësuar e urdhëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të thotë: "Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra." Do të thonë thuaj se unë nuk kam në dorë për veten time as dobi as dam. Do të thonë nuk mund t'i baj vetes time dam as dobi. E ku tjerëve? Do thotë askush nuk ka në dorë as për veten e tij. Çdo gjë është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, do të thonë, askush nuk duhet të mashtrohet me diturinë e tij ose me ibadetin e tij ose me imanin e tij, ose pse ka kuptuar të vërtetën nuk bën mu mashtru, por mbështetjen e plot duhet ta kemi në Allahun e lartësuar, Zotin ton. Pra Nuhi alayhis salam, siç përmendëm në këtë ajet, thot Allahu se populli i tij kanë thonë: "Ja Nuhu, qad jadaltana fa aktharta jidalana." Do të thonë Nuh ti shumë po na polemizon, nuk di tjetër muhabet vetë këta. Do të thonë nuk besojmë ne, sillet atë që po na thu. Pra Nuhi alayhis salam 950 vjet, 1000 vjet pa 50 e ka thirr popullin e vet edhe ka treguar Allahu si ka thonë Nuhi alayhis salam: "Qala rabbi inni da'utu qaumi laylan wa nahara." O Zotim, unë thira popullin tim ditë e natë pa ndërprej. "Falem jezidhum duai illa firara." Kurse thirrja ime u ashtoi atyre më shumë largimin. Pastaj thot: "Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum." Pra çdo herë që uni i thrisja ata që ti t'ua falësh gjunahet. Do të thon thirrja e pejgamberëve dhe pasuesve të pejgamberëve nuk është për ndonjë interes të vet, po është për interesin e të thirrurve. Do të thon thirrja nuk është interesi i thirrësit. Interesi është i të thirrurve që t'ju falen mëkatet edhe ta din rrugën e shpëtimit, rrugën e xhenetit. Thot: "Kullama da'awtuhum litaghfira lahum." Pra çdo herë që kam thirr që ti t'ua falësh gjunahet, "ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wastakbaru wa asarru wastakbaru istikbara." Do të thonë ata i vendosnin gishtat në vesh edhe i mbulonin, do të thon, fytyrën me rroba edhe këmbgulnin me inat dhe
tregoj si në mendjemdhejnë, dhe i thirjes. Dhe thot, thume, inni da'utuhum gjihara, i thira haftaz, dhe më thënë publik. Thume, inni a'lentu lehum, u esrërtu lehum, israra, edhe i thira pra në publik edhe fshet, një nga një. Pra gjitha metodat, se ndoshta në shumë raste, e keni pasë njerëzit kur janë në shoqëri, në shoqërinë e tyre që e kanë, nuk e pranojnë, të vërtetën, ndoshta nëse u flitet vetë, ndoshta e pranojnë, shpresohet se e pranojnë. Dhe Nuhi a.s. i ka përdorë gjitha ato metoda, dhe i kanë nxit me të mirat e dunjas dhe ahiretit, fakultu staghfiru rabbekum, innehu kane ghaffara, ju thash, kërkoni falje prej Zotit tuaj, ajo është falës i madh. Yursilis samaa aleikum midrara, atëherë ju çoj shit shumt, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Do t'ju japë Allahu pasuri dhe fëmijë, do t'ju japë kopshte dhe lumenj. Pastaj i ka përkujtuar për madhrinë e Allahut, malakum la tarjuna lillahi wa qara, pse ju nuk e madhroni, do të thënë Allahun si duhet, wa qad khalaqakum atwara, kurse Allahu ju ka krijuar juve në fazat ndryshme. Pastaj ka thënë në argumentet e dukshme prej krijesave, ka thënë alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, a nuk e shifni si ka kriju Allahu 7 qiej një mbi një, wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja, edhe në ato e ka vendosur hanën si drit dhe djelin si pishtar. Wallahu embetakum min el ardi nebata, dhe Allahu ju kanë zirë prej tokës si bimt. Thume ju idukum fiha wa ju khrijukum ikhraja, pasta ju këthen tokë edhe ju nëzirë prej saj përsëri. Wallahu gja'ale lekum el arda bisata, li tesluku minha subulen fijaja, edhe Allahu ju ka bërë tokën si shtratë që në për tëtë hecni në për rrugët që ju ka lecu Allahu. Pastaj thot, kale Nuhun, Rabbi innehum asauni, wa të tebe'u mellem jezid humaluhu ve veleduhu, illa khasara. Ka than, o zoti im, ata më kundrështuan mua, dhe indoqen këta që fjalët e tyre u ashtojnë vetëm humbjen. Wa mekaru mekran kubbara, edhe ban kurthet mëdha, wa kalu la të dharun në alihetekum, edhe than, mosilini të dhuruarit tuaj, wala të dharun në wadden, wala suaan, wala jaguthe, wa jauka, wa nesra. Kanë thënë, mos i lini këta waddin, suaan, jaguthin, jaukin dhe nesrin. Wa kad adallu këthira, edhe ata kanë humbur, dhe më thënë, kanë deviju shumë njerëz me këto kurthe. Wala të zidit dhalimina illa dhalala. Pra të padrejtëve, zulumqarve, shtojua edhe më shumë devimin. Dhe më thënë, 1000 vjetë, pa 1000 vjetë, pa 50, Nuhi a.s. i ka thirë në këtë udhëzim. Edhe në qëfë se kishtë qenë udhëzimi në dorën e dikuj tjetër, atëherë Nuhi dhe ta kishtë udhëzu popullin e ti. Pra Nuhi a.s. që është kujdes shumë edhe është mundu me gjitha metodat edhe me gjitha argumentet, prapë se prapë nuk kanë besu. Pra ndaj, janë populli me i keqë, populli Nuhi a.s. që ka thënë Allahu, wa qawme Nuhin min qabël, edhe popullin e Nuhit më herët, innehum kanu hum adhleme wa atga. Dëmë thënë, ata ishin më të padrejtit dhe më mizor, më arrogant. Dë thëtë që nuk e kanë pranu të vërtetën. Edhe prandaj kanë thonë, se ti shumë përna polemizon, së në lave rahat, dë thëtë, bjere atë dënimin që përna kërcënon. Mirë po, Nuhi a.s. i ka thonë, innema jetikum bihillah, pra atë mund të asil vetëm Allahu, insha, nëse do aji, wama entum bi muqgjizin, edhe ju nuk mund të ndaloni, kur të bia Allahu, atëherë nuk kini mundësi të ndaloni, edhe ajo ka ndodhë, sepse ushtrit Allahut janë ushtrit fuqishme, si ka thonë Allahu, wama ja'lemu gjunude hu, illa, wama ja'lemu gjunude rabbike illa hu, të më thonë, ushtrit e Allahut nuk i di askush përveç ti. Edhe Allahu kom pas kohë e dërgon prej ushtrive të ti, që ti përkujtoj njerëzit, ta shofin. Më thënë si, në këtë kohë, Allahu ka dërgu një prej ushtrive të ti, që është shumë e vogël, që nuk shihet me sy, që është kë virus që po e përmendim. Më thënë që e ka qmend gjithë botën, edhe
i mbyllin kufit, i mbyllin ato e këto e gjitha metodat e vishen, i keni pa me lloj-lloj mbrojtje, mirë po nuk kanë mundësi ta ndalojnë atë që e ka prua Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo pa tjetër duhet tjetë për të marë mësim, për të kuptu se ushtrin Allahut edhe caktimin Allahut nuk ka mundësi askush ta ndale. Si ka thënë, me entum bi mu'gjizin, du më thënë, ju nuk kini mundësi ta pengoni atë që e bia Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe atë që e shohim vazhdimisht, pra është argumenti edhe përkujtuesi më i madh. Do të thonë, çdo herë Allahu u dërgon robërve të tij këto argumente që ta shohin fuqinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe këto smundje, me që u përmend kjo, janë si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, rizsun, do të thonë janë fllitësi ose dënim që Allahu ua dërgon mosbesimtarve. Dhe kurse për besimtarët është shpërblim dhe mëshirë. Nëse i godet edhe durojnë, si ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, e çuditshme është çështja e besimtarit, se gjithë çështja e tij është hajër, edhe kjo nuk është për askën përveç se për besimtarin. Nëse i ndodh një mirë, falënderon, dhe ajo është hajër për ta, edhe nëse i ndodh një keqe, duron dhe ajo është hajër për ta. Dhe kjo nuk i takon askujt përveç se besimtarit. Kurse për mos besimtarin është dënim i përshpejtuar në dynjë, që është pjesë e vogël prej dënimit të akhiretit, Allahu na ruajt prej dënimit të tij. Si dhe qoftë, pra argumentin këtë ajet që e ka përmend autori rahimahullah, është ku ka thonë Nuhi a.s. Wela yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum. Do më thënë, nuk ju ban dobi këshilla ime, që unë ju këshilloj, edhe që mundohem të ju këshilloj. In kan Allahu yuridu an yughwiyakum, nëse do Allahu që t'ju devijoj. Do më thënë, qofse Allahu ka dash që t'ju devijoj, nuk ka mundësi askush të ndryshoj këtë realitet. Edhe ka thënë, hua rabbukum wa ileyhi turgjohun. Do më thënë, aja është zoti juaj. Kjo është pra që ta dim se udhëzimi dhe devijimi janë prej zotit. Edhe aja është zoti i krijesave, nuk ka mundësi askush të ndërhyj mes zotit edhe krijesave të ti. Pastaj thot për Shuaibin alayhis salam, ka thënë Allahu i lartësuar, qala al-mala'u alladhina istakbaru min qawmihi, do të thënë popull ata paria që tregun mendje madhsi prej popullit të tij, do të thënë istakbaru, kanë treguar mendje madhsi, jo se kanë kuptuar se ku është e vërteta dhe nuk e kanë besuar, si ka thënë Allahu edhe për popullin e faraonit e për tjerë, wajahaduha wastaiqanatha anfusuhum, do të thënë ata i refuzun argumentet, por me zemër ishin të bindur se ata janë të vërteta. Edhe populli i Shuaibit edhe secili popull kanë qenë paria, do të thënë elita, ato pasunikët, njerëz me pozita kështu me radh, nuk e pranojnë që të jenë të nënshtruar. Do të thënë zakonisht ata që janë me pozita të larta, që janë të pasuar, udhëheqës, nuk pranojnë që të jenë të udhëhequr. Se në që se besojnë Shuaibin, alejhi salatu wa selam, edhe Shuaibi urdhron që ta adhurojnë Allahun, ta falin namazin, dhe më thënë falen i namazin, duhet ta falin, agjeroni, duhet agjerojnë, jepni zekat, duhet japin, mos bani mashtrime në shitblerje, dhe më thënë atëre bëhen të bindur, ndaj dikujt, pasues, edhe kjo, zakonisht njerëzit që i ka sprovu Allahu me udhëheqësi, dhe më thënë nuk pranojnë që t'jen të udhëhequr. Kjo është një prej shkaqeve të devijimit. Dhe më thënë, kapja për pozitën. Ata janë gjërat pa vleshme të dunjas, dhe më thënë që njerëzve ju duken shumë të vleshme. Dhe më thënë, si i kanë thënë dikujt prej selefit, shka u bo me ty t'i ishe udhëheqës, i respektu më popullin tanë, ta shu bo në pasues. Edhe ka thënë se, më mirë me qenë pasues ose bisht në hak, se sa me qenë kokë në batil, ose në devijim. Mirë po, shumë prej njerëzve nuk e kuptojnë këta. Mendojnë se nëse ju humba e opozita, dëmë thënë janë postru e kështu me radhë, edhe prandaj nuk e pranojnë. Prandaj kanë thonë Shuaibit alesram, ne do të nxjerrim ty prej vendit tonë, ty me besimtarët që të besojnë ty, ose të ktheheni në fejnë tonë.
Do më thënë dy alternativa. Ska tjetër, ose do të bëni si ne, ju të na pasoni neve, jo ne t'ju pasojmë juve, ose t'ju nxjerrim, t'ju përjashtojmë prej vendit tonë, kurse Shuaib a.s. ka thënë se ne të dyja këto i urrejmë. Do më thënë asë nuk duam dalim prej vendit tonë, asë nuk duam të kthehemi në fen tuaj. Thotë të dyja e këto janë të refuzume. Këto janë njerës të hakut që çdo herë i kanë sprovat e këtila. Do më thënë nuk është, nuk ka ndodhë vetëm një herë, ndodhë shumë herë, si që dini, do më thënë nëse cilin, ose në të shumë prej pengamerve, edhe gjithashtu shumë prej pasuesve të pengamerve, si që ka ndodhë me djetartë më dhenë këti umeti, me Ibn Tejmijen, me Shekh Albanin, e me tjerë, do thotë që kështu ka qenë zgjidhja, alternativat kështu, ose dil prej shpije, ose pasom mu, të më thënë nuk ka tjetër. Edhe, kurse njerës të hakut, nuk e kanë pranu asë njanën. Mirë po, nëse është i detyrum, e wale u kunna kari hin, të më thënë edhe pse ne e urejmë, ose vetëm nëse jemi detyrum. Kur jemi detyrum, të shtypur, atëherë cilën e zgjedhim, ta humbim dunjan, edhe jo ta humbim fen në cilën na ka udhëzu Allahu, ka thënë qad iftarejna ala Allahi kadhiban. Do të thënë ne do të gënjejmë atëherë për Allahun, nëse kthehemi në fen tuaj, pasi Allahu na ka shpëtuar prej saj. Edhe pejgamberët janë njerëzit, edhe pejgamberët dhe pasuesit e pejgamberëve janë njerëzit që më shumë ti kujdesen mos të binë në gënjeshtër. Gënjeshtra është morali më i ulë, edhe si më thonë, shkalla më ulët e dekadencës, rënjes së moralit. Edhe kjo është diçka prej cilës janë të lartësuar pejgamberët dhe pasuesit e pejgamberëve, dietarët, nxënës të dijes e kështu me radhë. Prandaj shpifja me gënjeshtër ndaj njerëzve të hakut është prej shpifjeve më të mëdha, edhe më kriminale. Do thotë njerëz të hakut nuk gënjejnë, edhe nuk shpifin, por shpifin kundërshtarë të tyre që umveshin, dhe më thënë, gënjeshtra e kështu më radhë. Pra ka thënë nëse këthemi në këtë fen të uaj, qëka dhe më thënë këthimi, a do të thotë se Shuaibi ka qenë në fen e tyne, edhe është largu, pastaj kanë thënë të këthehet, nuk është këkuptim, e ka përmend këtu Sheikh Rabia, hafidhahullah, dy komentimet djetarve të tefsirit, se në gjuhën arabe këthimi është me kuptimin e bërje. Dhe më thënë, in udna fi milletikum, nëse ne këthejhemi në fen të uaj, dhe më thënë që ose bëhemi në fen të uaj, ose përfundojmë në fen të uaj. Urna? Pa. Tjetër, kam thënë gjithashtu se këtu është për qëllim shumica. Më thënë, shumica e besimtarve që kanë qenë pasues të Shuaibit, kanë qenë maherët në fejnë popullit, aty ku ka thirë Shuaib e resem. Edhe, prandaj, është përmenë si, do thëtë, një fjalë për shumicën, jo se cili për tyre ka qenë. Si dhe qoftë, më thënë, nuk ka dyshim se pejgamberët, Allahu i ka rujtë prej kufrit, edhe për para se t'ja shpallë pejgamberët llokun. Dhe nuk kanë qenë asë njëherë në fejnë e popujve të tyre. Kanë qenë gjithmonë me tauhid. Kjo është prej mbrojtjes të Allahut subhanahu wa taala që vë ka dhënë atyre. Dhe ka thënë, pra nuk kthehemi, nuk e pranojmë, ose nuk bëhemi në fen tuaj, pasi Allahu na ka shpëtu, na ka mbrojt prej ati devimi, edhe na ka udhëzu, edhe thotë, ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah. Do të thonë tash, nëse e zëm, kuptohet se pejgamberi Allahu i ka mbrojtë, siç thamë edhe më herët, edhe më vonë. Ata nuk binë në gabimet të këtilla, por në qofë se e zëm se banë mu këthy, ajo është vetëm, në qofë se ndodhë që të këthemi, ajo është vetëm me dëshirën e Allahut. Qëllimi i këti ajetit është këtu, se Shuaibi alayhisalam i ka tregu popullit vetë se udhëzimi dhe devimi është vetëm me dëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj ka thënë, wasi'a rabbuna kulle shay'in ilma, dhe Zoti jon ka përfshirë çdo gjë me diturinë e tij. Dhe dituria është prej shkallëve të kaderit.
Pastaj e ka përmendur gjithashtu fjalën e Shuajbit alayhi salatu vesselam, që ka thënë ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Pra nuk dua unë t'ju kundërshtoj në atë që ju ndaloj. Do të thënë, kjo është prej moralit të thirrësve. Ata kur e thret dikan në udhëzim, nuk lejohet asësi të ndodhe që ta kundërshtosh atë fjalë që i ke thirrë. Do thënë, me thon me goj me thirrë për në udhëzim, kurse me vepra me kundërshtuat udhëzim, kjo është prej devimit të dukshëm. Edhe prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një njeri që sillet në xhehenem ditën e gjykimit, hidhet në xhehenem dhe i hapet barku edhe i dalin zort e tij në xhehenem. Edhe ai sillet rreth tyre duke i mbledh zort e veta, siç sillet gomarit e lama ku shin. Edhe njerëzit thonë, do të thonë i mbledhën njerëzit, banorët e xhehenemit, thonë o filan, si është puna me ty, a nuk na urdhroje ti për të mira dhe nuk na ndaloje prej të këshijave? A ju thot, unë ju urdhroja për të mira dhe nuk i bëja vetë dhe ju ndaloja prej të këshijave kurse vetë i bëja. Dhe më thënë, kjo është dënimi për ata që i thrasin njerëzit në udhëzim kurse vetë e ndjekin devijimin. Dhe Allahu ka thonë, këbura makten indallahi entekulu ma la te falun, dhe më thënë është shumë e urryer tek Allahu që të thoni diska që nuk e veproni. Dhe më thënë, kjo është prej punve më të këshia. Gjithashtu ka thënë Allahu e te murunen nase bilbirri wa të nësëvne enfusekum, dhe më thënë a ju urdhroni njerëzit për të ba të mira kurse vetën e harroni. Dhe të kjo është prej cilësive, dhe më thënë jo të thirësve të sinqertë, kurse thirësit e sinqertë, si që ka qenë Shuajbi alayhi salatu wassalam dhe gjithë pejgamberët, nuk i kanë kundërshtu fjalët që i kanë thënë. Do të thonë, atë që për cilën kanë thirrë, ata kanë qenë të parë që e kanë praktiku, dhe atë që kanë ndalu, ata kanë qenë të parë që i janë largu, dhe nuk e kanë kundërshtu, prandaj ka thënë, nuk dua t'ju kundërshtoj në atë që unë u ndaloj, por ka thënë, wa ma tawfiqi illa billah. Kurse ky sukses është vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Do të thonë, thënia e vërtetës edhe veprimi i vërtetës janë sukses që e jep Allahu i lartësuar, edhe nuk është diçka me cilën njeriu duhet të lëvdohet. Do të thonë, nuk është diçka që të thotë se unë di më mirë se ju edhe punoj më mirë se ju e kështu me radhë. Kjo është sukses prej Allahut të lartësuar. Edhe ka thënë alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ati i mbështetem dhe tek ai kthehem me pendim. Pastaj ka përmendur rastin e Jusufit alayhi salatu wassalam, ku thot Allahu wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Do të thon ajo është vërsul Jusufit alayhi salam. Edhe Jusufi alayhi salam i ka shku mendja. Do të thon Jusufi alayhi salatu wassalam ka qenë djalë i ri. Edhe do të thon në lulën e rinis edhe të fuqis, edhe kuptohet se shtytësit për të bëmë katë të ajë kanë qenë shumë më të fuqishëm, kurse ajo gruja ka qenë grua e martuar, edhe ka qenë me pozitë lartë, edhe ka qenë, më thënë, që s'ka pas nevoj për haram, mirë po, cili është shkaku i prishjes moralit saj, shkaku është se ajo ka qenë në shirkë, kurse mbrojtja e Jusufit alayhis salam ka qenë teuhidi. Prandaj në fund ka thënë Allahu innahu min ibadina al-mukhlasin. Do të thonë ai ishte rob i sinqert, do të thonë me ikhlas, që ka pas ibadetin vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Kjo është ajo që e ka mbrojt Jusufin alayhis salatu wassalam. Prandaj njerëzit që duan ta mbrojnë shoqërinë prej mëkateve dhe prishjeve të moralit, duhet të koncentrohen në thirrje për teuhid. Do të thonë thirrja për teuhid është që e përmirëson gjithë gjendjen, në çdo aspekt. Kurse thirrja për çështje dytësore, ose të niveleve më të vonshme, nuk e sjell rezultatin nëse nuk është thelbi. Thelbi është teuhidi. Pra, Jusufi alayhi salatu wassalam,
që ka pas shtytës të shumët, do më thënë djal, i ri, i bukur, i fuqishëm, edhe i mbyllur në kështjelën e kësaj gruje me pozitë lartë, se ka thënë Allahu, vë gëllë këtë, thëtë vëra vëdet hulleti, hua fi bejti, ha? Do më thënë, eftoj ajo që në shtëpinët cilës ishte aj, do më thënë ishte në shtëpinë saj, vë gëllë këtë lë ebuab, edhe i ka mbyllë dyërt, vë kalet hejtelek, edhe i ka thënë, dhe me jam e gatshme për ty. Por, që ka thënë Jusuf Jelesem, kale, me adhe Allah, dhe më thënë, Allah hum ruajt, innehu rabbi, ahsen e me thuaj, dhe më thënë, ky zëtria më ka nderu, dhe më thënë, nuk e trahtoj e kështu më radhë. Mirë po, kuptohet se mendja i shkon njeri jut. Dhe më thënë, aja është hem, që është përmendur hem me biha, dhe më thënë se i ka shku mendja, se cilit njeri i shkon mendja për mëkat, mirë për besimtari shumë shpejt e largon atë mendim. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, se kur njeriu i shkon mendja për të bënë një të mirë, kur i shkon mendja të bëjë një të mirë, Allahu i urdhëron me lajket që ta shkruajnë një të mirë, se e ka bën. Dhe në qofë se e bën, atëherë shkruajnë si 10 fishin e saj, ose 700 fish, deri sa doj Allahu subhanahu wa ta'ala, pastaj në qofë se i shkon mendja për të bën një të keqe, Allahu i thot, mos shkruin, asgjë, dhe në qofë se e bën, atëher, ja shkruin një të keqe, e në qofë se nuk e bën, atëher, ja shkruin një të mirë, sigur të kishte bën një të mirë. Dupë thënë, kjo është që kur i shkon mendja, nuk është se Jusuf Jalesem ka fillu me bën mëkat, por është, dhe më thënë si që është natyra e njeriut që i ka ik mendja, si më thënë, por me njëherë është largu prej ati mendimi. Prandaj ka thënë, Jusuf Jalesem është largu prej gjunahit, është mbrojt, e kështu me radhë, mirë po, me gjithatë, vetëm mendja, dhe më thënë, i ka shku, edhe prandaj ka thënë, Rabbi sijnu e habbu i lej, jemi ma jedhuneni i lej, dhe thëtë, o Zotë, burgu për mu është më i mirë, më i dashur se sa kjo që më ftojnë me bë. Dhe ajo që është argument këtu për kaderin, që po flasim, ka thënë, wa illa tasrif anni kejdehunne asbu i lejhinne. Dhe më thënë, qëfëse nuk më largon kurthin e tyre, atëherë mund të bije të ata. Dhe thëtë, se njeriu mund të jetë imbrojtur prej mëkatit, ose të bjeren mëkat, vetëm me caktimin e Allahut. Në ndaj gjithmonë, duhet t'i lutet Allahut subhanahu wa ta'ala për mbrojtje edhe për shpëtim. Prandaj, du më thënë Allahu i lartësuar i mbron robrit e ti të dashur. Ata që i do, i mbron prej gjunaheve dhe u aletëson shkaqet e udhëzimit. Gjithashtu, argument i fuqishëm është fjala e Ibrahimit alayhissalam, ka thënë Rabbi ja'al hadha al-balada aminan, o Zot bëje këtë vend të sigurt, Mekën, bëje vend të sigurt, wa jnubni wa baniya an na'bud al-asnam. Do të thonë, më mbro mua ose më largo mua dhe bijtë e mi prej adhurimit të idhujve. Do thotë, gjithmonë udhëzimi edhe mbrojtja prej devijimit kërkohet prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Do thonë, Ibrahimi alayhissalam, imami i njerëzve të tauhidit, prisi i njerëzve të tauhidit që ka urdhru Allahu të ndiqet feja e ti, është që është friksu për vete, dhe kuptohet se e gjithë mbështetja ka qenë në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dëmë thënë qëfë se Allahu e largon prej shirkut, atëhera është imbrojtur prej shirkut, nuk është me fuqin e ti. Ibrahimi a.s. edhe Ibrahimi a.s. nuk ka qenë imbrojtur prej shirkut me fuqin e ti, ose me diturin e ti, ose me imanin e ti, po ka qenë me mbrojtjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu e ka përmendur fjallën e Musajt a.s. ku a thënë Allahu, pra prej fjallëve të Musajt a.s. është Rabbena inneke atejte Firauna me mele e huzinetem ve emualen fil hajatit dunja, o Zoti ke dhanë faraonit dhe popullit ti, ose parisë të ti, elitës të njerëzve të ti, u ke dhanë bukuri dhe pasuri në jetën e dunjasë, Rabbena li ju dhillu anë sebilik,
O Zot, dhe më thënë ata me këto i devjojnë njerëzit prej rrugës tënde. Prandaj, pasi i ka thirë Musa a.s., i ka ftu edhe ju a ka sjell argumentet, i ka sjell, dhe më thënë Musa a.s. ka sjell njëherë argumente, i ka sjell shkopin edhe dorën e ti që ka ndriçu, dhe gjithashtu argumentet fuqishme të fjalve, të sqarimit. Pastaj kanë ardhur argumente prej dënimeve të Allahut. Kanë ardhur, do të thonë, karkalecat, mizat, bretkosat, edhe lloje tjera të dënimit. Dhe ata e kanë ditë se kjo është prej Allahut, dhe e kanë ditë se Musa alayhis salam është i dërguar i Allahut. Po edhe i kanë thonë, lutju Allahut na largoje këtë. Po në çfarë mënyre i kanë thonë? Thot Allahu, "Wa qalu ya ayyuha as-sahir, ud'u lana rabbak bima ahida indak." Do të thonë, o, i kanë thonë, o magjistar, lutë Zotin, si, në bazë të premtimit që ta ka dhënë Allahu, do të thonë që të na largojë këtë dënim, inna la muhtadun. Ka thonë, ne do të udhëzohemi. Do të thonë, nëse na largon Allahu këtë dënim, ndëshkim, atëherë do të udhëzohemi, do ta ndjekim atë rrugë të drejtë që na fton ti. Thot, felemma keshefna anhumul adhabe, idha hum jenkuthun. Kur u alargum dënimin, atëher me njerë e shkelen fjallën. Më thëmë premtimin, me njerë e shkelen. Prandaj, mas gjitha këtyre, atëher Musa a.s. është lutë kundër tyre. Më thëmë, nuk është prej rrugës pengamerve ose thirësve që të lutën kundër popullit, por pas përfundimit gjitha argumenteve, atëher Musa a.s. ka thënë, Rabbenatmis ala emualihim, Allah shkatroja pasurit atyre, dhe ka shkatru, i kalon Allah si argument derin ditën e sotit, që të shihet se faraoni qëfar fuqia dhe pasurit e ka pas, mirë për i ka shkatru, i ka shly prej faqes dheut, dhe ka thonë, wesh dud ala kulubihim, edhe ngurcoa zemrat, që mos besojnë ma, mas këti momenti, mas ardhjes gjitha këtyre argumente dhe kështu, atëherë, ngurcoa zemrat që mos besojnë hatta yarawul adhabal alim, derisa ta shohin dënimin e dhëmshëm. Dhe faraoni kur e ka pa dënimin, atëherë ka besu. Do thotë ka besu më herët, mirëpo kur e ka pa dënimin, atëherë e ka pranu. Mirëpo nuk i ka bë dobi pas asaj. Do thotë kjo është, këto janë fjalët e pejgamberëve për akiden e drejtë, edhe për besimin kader, për cilën jemi duke folë. Pra gjitha këto janë argumente se udhëzimi dhe devijimi janë vetëm me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe thirrja e pejgamberëve ose feja e pejgamberëve, e të gjithë pejgamberëve është e njëjtë, nuk ka dallim. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne pejgambert al-anbiya'u ikhwatul li'allat. Do të thonë jemi si vëllezër prej nënave të ndryshme, që kemi bazën të njëjtë, fenë e njëjtë, besimin e njëjtë, kurse ligjet të ndryshme. Prandaj ka thënë Allahu shara'a lakum min ad-dini, do të thënë Allahu ju ka bërë të ligjshëm atë fe, atë besim, ma wasa bihi Nuhan, që me cilën e ka porosit Nuhin, walladhi awhayna ilayka, dhe këtë që ta shpallëm ty, wama wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, edhe këtë që ja kemi shpall Ibrahimit, Musait dhe Isait, an aqimu ad-din, do të thënë që ta zbatoni fen plot të uhidin, edhe gjdo gjë që kërkon të uhidi, gjdo adhurim që kërkon të uhidi, wala të të ferra kufihi dhe mos përqaheni në ta, këbura alel mushrikine ma të druhum i lejhi, kurse mushrikve duket shume madhe kjo, shume rand kjo në cilën i thret. Edhe si që thamë për banor të gjehenemit gjithashtu, ka thonë Allahu se atëherë të dobtit, wa barazu lillahi jami'an, dhe më thënë gjithë shfaqen për para Allahut, fe kalët duafau lilladhina stekbaru, atëherë të dobtit, ata pasuesit, ju thonë këtyre mendjemdhenjve, të fuqishmëve që i kanë pengu prej udhëzimit, ju thonë, inna kunna lekum teba'an, ne ju ndiqnim juve, fe hel entum mughnune anna min adhabillahi min shej, a mund të nëjë largoni tani ju dënimin e Allahut? Ata thonë, lehu hedan Allahu, lehedejnakum.
Do më thënë, nëse në kishte udhëzu Allahu ne, ne do t'i udhëzonim ju. Edhe thonë, se wa un alejna e gjezihna, e msaberna, ma lena mim me his. Do më thënë, nuk ka dalim, a jemi durimtar, apo nuk durojmë, nuk ka shpëtim, nuk ka lehtësim për neve. Do thëtë, kjo është qërtimi për ata që i pasojnë njerës të mdhenjë të tyre, që i pasojnë babalartë, i pasojnë kokat që i njohin, me fanatizm. Dëmë thënë, kur vinë argumentet për Allahut dhe për nga merit sallallahu alaihi wasallam, nuk lejohet pasimi i njerëzve tjerë, pa marë parasysh kus janë. Prandaj, Allahu ka përmen këtë gjendje për në ahiret, në disa ajete, si sot në ajetin ku thonë ata të dopë pasuesit, thotë, wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabil. Do thot o Allah, o Zoti yn, ne i ndoqëm ose ju bindëm udhëheqësve tan dhe të mdhënjëve tan dhe ata na devijuan për rrugës. Rabbana atihim dhifayn min al-adhab. O Allah, jep ju atyre dyfishin e dënimit, wal anhum la'nan kabira. Edhe mallkoj ata me mallkim të madh. Mirë po, aty kjo shprehje e mosdurimit nuk i bën dobi, nuk a letëson, të më thënë, pa marë parasysh a duron apo bërtet në xhehenem, dënimi është njajtë. Thëtë, kjo është prej vështirësive të dënimit xhehenemit, është se nuk ka si të dënimet e dunjas, që nëse shese shumë njerëz janë në dënim, letësohet. Të më thënë, kure shese i ka kaplu shumicën e njerëzve, duket ajo sprova ma e lejtë. Mirë po, në gjëhenem nuk është kjo kyletësim. Si ka thonë Allahu, wama aghna anhum, anahum fil adhabi mushtarikun. Dhe më thënë atyne nuk ju letëson diçka, nuk ju bëndobi, pse marrin pjesë bashkarisht në dënim. Dhe thëtë edhe pse janë gjithë bashk, nuk ja heqin brengën njëni tjetrit. Dhe më thënë nuk letësohet sprova. Edhe, pa marë parasysha janë durimtar, e durojnë, nuk flasin, apo bërtasin edhe ankohen, njësoj është për ta. Kështu që prandaj njeriu duhet marë mësim edhe mos si ndjeke njerës të devijimit. Në devijim ndunja, duke u mashtru me disa pun të pavlefshme ndunja. Pozita, pasuri, popularitet, shok, gjemat, du më thënë numër, këto janë të pavleshme në, edhe në dunja, janë të pavleshme. Mirë po njerës të devijum nuk e kuptojnë këta, u duken sikur diçka shumë e madhe, edhe shumë e rëndësishme. Por, duhet të marrin mësim prej, të marrin të gjithë mësim prej librit Allahut, se në ahiret, ajo nuk bën dobi. Pse je shumë, pse janë shumic, nuk bën dobi në xhehenem, edhe pse janë shumic. Edhe pse i kanë ata edhe udhëheqësit, edhe i mallkojnë, edhe kërkojnë që ata tani ta marrin dënimin e tyne, nuk i bën dobi asgjë. Prandaj duhet këtë mësim ta marrin dunjë kur bën dobi. Ta marrin që mos i pasojnë njerëz të devijuar, po ti pasojnë thirrësit që thrasin për librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mos thon, si ka thënë Allahu in për fjalët e tyre, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Kan thënë ne i kemi gjetë babalar tonë këtë rrugë edhe vazhdojmë në gjurëmët e tyre, hecim në gjurëmët e tyre, ose në tjetërin ajet, inna ala atharihim muqtedun, të më thënë, i pasojmë gjurëmët e tyre, pra nuk bënë dobi gjurëma e askujtë, vetëm bënë dobi pasimi i udhëzimit që e ka sjellë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe, pra, këto janë disa prej argumenteve për çështjen e kaderit, dhe vazhdon gjithashtu thot autori rahimullah, pra merrni mësim, Allahu ju mëshiroft, prej fjalëve të pejgamberëve kështu me radhë do t'i lexojmë inshallah në mësimin e radhës me lejen dhe me ndihmën e Allahut të lartësuar. Dhe kërkojmë prej Allahut udhëzim të plot, kuptim të drejtë të fesë, dituri të dobishme dhe vepra të sakta dhe të pranuara tek Allahu i lartësuar. Ai është bujari dhe dhuruesi i madh. Subhanakallahumma wa bihamdik,
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.